Studentë në Rom, 68-an, sepse Nana Tereze erdi në Rom dhe atëhere ne shkuam dhe e takuam dhe ku ishte takimi i parë prej të cilit vazhdova deri në kalimin e saj në Amshim, diku 29 vite, në meridianet e ndryshme, sidomos jam takuar, janë 2-3 momente të paharrueshme, shpërblimi Nobel, kur ajo kërkoj që unë të shoqëroja. 7 ditë në Oslo, me te, bile mua me vind të turp, që të jam afër saj dhe t'i pengoja, me ndoja unë jam të për i vogël, dhe ajo me thështe, ti mund të ndrësh vetëm anën, në të djath apo në të majtën time. Dhe me mërë të përdore, apër krahu, dhe me thështe, e ka pasën një jetë, një gëzim, një hare të natyrshme me thështe, që ke mëra mja, do në lush apo e shef, e kishte një qantë shumë të thjesht, njerëzit kush jipte para, kush ndoni qek, kush ndoni letër, dhe më thështe, ti mirun ma mirë se unë do t'i humbi nëse nuk i e ti, vetëm e vetëm për të me dhanë motivë që ti jam sa ma afërsaj. Dhe ditët që i kam kaluar në Kalkut, ku shkova kur ishte smur dhe kur ishte në shtratin e vdekjes, dhe fatbarsisht mbijetoj dhe e kaloj, edhe aty kam përjetuar gjëra të cilat jam munduar që i përshkruj, por janë të pa përshkrushme, sepse Kalkuta që ishte kryeqyteti i vujtjes dhe i mjerimit, kryeqyteti i dhembjes dhe i pikëllimit, kryeqyteti i ndarjeve në kaste dhe në gjithçka tjetër, u shëndrua në qytetin e mirësisë dhe dashurisë, fal jetës dhe veprës së Nanës Tereze. Pastaj e kam shoqëruar në gjitha meridianet, sidomos të Evropës juglindore apo të Evropës socialkomuniste atëhere, në Kroaci, në Sloveni, kuptohet tutje ne, në Maqedoni, në Kosovë, në Shqipëri, atëhere në Poloni, në Hungari, në Bulgari dhe vise tjera ku do që hapte, sepse në përmesmeje Nana Tereze e rizbuloj edhe një here botën ton shqiptare. Dhe sa ishte knaqësi, aq ishte edhe dhimbje, sepse sa më tepër që plakaj, aq më tepër përmallaj. Përmallaj aq sa gjatë ditës, nëse gjysë ore, u deshte të largohëm e të shkoj dikun, kur këthehesha me pyshte, për ku jeti? Sëpse në përmes meje, e bëri një loj këthimi, apo rikëthimi, të asaj që ka është kisha në popullin shqiptarë, të asaj që ka bota shqiptare. E më kujtohën, si vjetë jemi në 25 vjetorin e pajtimeve të gjaqeve, kur në Bukuresht, me 3 maj, me 1 maj, isha pjesë marës të verat e Lukës, ku ndodhi mrekullia e gjysë milioni njerës që erdhen për të festuar pajtimin dhe. Dhe ja tregova disa fotografi, tregova disa ngjarje dhe ajo rrudhat e saj, ftyra e saj ishte aqe për lotër, lotë të gëzimit, i hapë të kritë dhe thoshte, o Zot, populli im shqiptar, po falë dhe po pajtohet. Dhe me dorën e saj i shkrojti edhe dy porosi, dëshroj të vi për të festuar së bashku me popullin tem pajtimet e gjaqeve dhe urime rinis kosovare shqiptare dhe gjithatyre që e bajnë këtë vepër të madhe dhe shajte. Pastaj rrethanat u ndrun ajo në patë paralajmëruar se do të vinë dhe ne në bishtazhin të Gjakovës u pregaditëm që të vinë të mirë, po rrethanat ishin të tilla. Atëhere Amerika në përmes Vatikanit kishte dhënë shenjë se mund të ndodhë ndonjë masakër i për masave popullore, gjithë popullore, edhe për Nanën Tereze dhe për ne, kështu që ishte dhimbje për te dhe dhimbje për ne, që s'mund t'i, por ajo vazhdimisht ishte e pranishme. Kur i thëm se në pajtimet e gjaqeve, shpeshher njerëzit e përmenin edhe emrin e saj, ju ndalë zëri s'mund të fliste prej emocionave. Dhe punën e një që këtë një bërë për pajtimit të gjaqeve.
Po themelimi i societetit Nana Tereze ishte një domosdoshmëri. Unë isha si biograf i saj, isha në ferizaj familitar dhe sekretari i pjeshkvit. Thanë të drejten, nuk isha unë një spitar, shumë mendojnë se ishte një nisja po iniciative imja. Në atë kohë, familitar ishte në Prishtinë Don Zefar Gashi, tash Argji Pishkvi në Tivar në Maltezi. Dhe një grup e intelektualve kanë menduar, kanë biseduar dhe kanë thënë 150,000 vetë mbetën pa punë, se nuk e pranonin Serbien si shtet am dhe Miloševićin si kryetar. Dhe atëheru dhe shtë të vetë organizohemi. Për betimi yjin ka qenë kë, as të fikur, as të korritur. Dhe erdhen në Ferizaj, indjeri Dr. Angel Sedaj, me vllahun e tij, Franklin Sedaj, që është gjallë, avokat, me një grup tjetër të njerëzve, dhe i tha një peshvit të ndjerë, një prelës, duhet të bëjmë diçka. Sa biseduan pak ata, më thiri i peshvit dhe më tha, ti duhet të marrësh udhëheqjen e kësaj shoqate humanitare bamirëse. I thëmë shkëlqësi, ju e dini se sa punën e kam, s'po më rrej njëriju i vogël në botën e madhe, jam si miu në kungull, më thëtë vetëm ti dhe askusht tjetër, thash, bedë gjes dhe e pranova, i bam përgaditjet me 10 majt e vitit 1990, e themeluam këtu në Prishtinë, bam statusin, e bam gjitha te qka ishin përgaditjet, e regjistruam. Ishte fatbarësia, ishte provania Zotit, sepse po mos të kishte qenë shoqata humanitare bamirëse e Kosovës Nana Tereze, bota shqiptare ma let e ka të vdes prej plumit, se sa të vdes prej uris apo prej mjerimit, do të ndodhshin rivolta popullore apo gjithë popullore, ose do t'i nënshtroheshin asaj që ka ishte strategia dhe politika e nënshtrimit që e kishte Serbia me ne. Fatbarësisht, as njëna, as tjetra nuk ndodhi, sepse populli ynë ka zemër, dhe këtu filluam të jetojmë për të mbijetuar. Filluam të jetojmë për të ndihmuar dhe për t'ju dhuruar njëri tjetrit. I bam edhe degëzimet, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Maqedoni, edhe në Maltëzi, por hapëm edhe në shtetet e ndryshme të Evropës, edhe në Amerikë, në rend të parë, ndër bashkëardhëtare tanë. Pastaj, kjo u përhap edhe në gjithë të tjeret. Organizatat si motra, si kur e janë karitasët e kishës katolike dhe shumë shoqata dhe organizatat tjera, kur e panë dhe e kuptuan se çka po ndodhë, në kanë ndihmuar. Prandaj, populli shqiptar në Kosovë, prej vitit 1990, deri në vitin 1999, deri me ndërhyrjen e NATO-s, ka jetuar nga bamirësia dhe nga provania. Dhe kjo është dëshmia më e fuqishme çka mund të bëjë një njeri i cili është i frymzuar, i motivuar dhe beson në vlera dhe virtyte. Mendoni pak, dhe kjo e dyta që më pyetët, ndërlidhet ngushtë me këtë. Ne ishmi të hasmuar. Askush nuk e ka ditur këtë gjë saktësisht. Kur kemi filluar çështjen e pajtimeve, më kujtohen bisedat e para me të madhin, me të mrekullueshmin profesor Anton Çetën, më thoshte, do mblush, po ndoshta janë edhe me qinda, dërsa ishin me mija. Dhe kur i kemi hynë kësaj çështje, ne as vetë s'kemi ditë ku janë plagët dhe varrat, apo si që kom qujtë, ku është kanceri i shoqërisë shqiptare. Dhe deshti Zoti, deshti rinia, e cila e kuptoj, deshtën ishte burgosurit politik, të cilët ishin këthy prej burzeve, dhe ishin të rrahur, të dërmum nga dhuna serbe, por ishin plot me entuziazm dhe me vullnet për jetë. Dhe ata mund zi shprisnin që dikush t'ju propozoj diçka, dhe ndërsa ne flisnim dhe ju shpjegonim,
ne nuk mund të arruajmë edhe gjoksin edhe shpinën. Shpinën duhet ta kemi të sigurt. Dhe shpina jonë, prapavia jonë, ashtë vlazria gjithë shqiptara. Dhe vetëm kështu, sepse gjithë ne e kuptonim që herdo kur do lufta po troket në derë dhe në zemër tonë, dhe ne herdo kur do të përballonim me këtë çështje. Prandaj, pajtimet e gjaqeve dhe bamirësia kanë qenë dy virtyte të mrekullueshme. Edhe sot në promovimin e librit të Behram Hoxhit thash, ne e thymë një paragjykim dhe një tradit e cila thoshte se shqiptari nuk fal kur dhe gjaku nuk humbet kur. E dëshmuam se shqiptari fal dhe fal për mrekulli nëse gjinët damari i komunikimit dhe nëse shqiptari motivohet. Dhe nuk e humb gjakun se s'kemi as gjak as jetë tepër, por e ndëron gjakun e tyre duke ndërtuar një kulturë të jetës dhe një qytetërim të dashurisë që ishte zanafila e paqës, të lirisë dhe demokracisë e cila erdhi më vonë. Prandaj, populli ynë, kur ka njerëz të cilët i flasin prej zemrës zemrave dhe të cilët dinë t'ja shpjegojnë dhe t'ja dëshmojnë se kjo nuk është tradite jona, kjo nuk është tradite mirë. Unë hakmarin apo gjakmarin e kam dëshifruar në këtë formë. Ajo se pari është vetvrasje. Është vlavrasje, sepse vret vlaun apo motrën, dhe vetëm se fundi është vrasje e dikujt tjetër. Dhe kur populli e kupton dhe hyn në logjikën e jetës, në logjikën e lirijës, në logjikën e asaj që mjaft jemi të vrarë, të dërmuar dhe të robruar prej të tjerve, a do të jemi ne gjithmonë rodi apo brezi i Kainit, a do të jemi ne gjithmonë ata që këtë tradit apo këtë kumon që na i ngjitën në qafë e na i lanë duke thënë se shqiptarët vriten, duke thënë se kjo është tradita e tyre, nuk do të kuptojmë se kjo është një kurth, dhe kjo është një rrezikim i së tashmës dhe i të ardhmës. Prandaj, me këto dy përvoja të jetës, me pajtimet e gjaqeve, me shoqatën humanitare bamirëse të Kosovës, ku kam shkelë, thuja se, anë kanë të Kosovës, ka plam, që nuk, ku kam hynë në skutat e erta, ku kam pa përse arfërmi vujtën dhe mjerimin, ku kam pa sytë që ndriqojnë, si që kam pa në kalkut prej urigjës, prej skamjës, ku kam pa njerëz të cilët nuk kanë asni gjatë për të shtruar, jo më shtrat, për s'kanë asni pet ku turprohën se s'kanë si të mbulojnë trupin e tyre të lakoni qësuar, unë kam filluar gjithë një më tepër të dua popullin tim dhe me një rast, e kam shpikur, e kam trilua dhe këtë tregim. Një plak dhe një plak rrinë të zjarri, tash do të qunim kamin, atër ishte o gjaku, dhe bisedojnë njëri me tjetrin. Ishte koha e pajtimeve të gjaqeve. Fëmit tashma ishin rritur, këta ishin në moshë të shtyër. Dhe plaku, dërsa nëzërte tymin e kamishit të cilin e pinte duhanit, i thot gruas, moj grua, moj fisnike, po me mundon në diqka, si ja kam than askujt. Dhe kjo i thot, o njeri, u ban 50, 60, se dijas vet, sa vite jemi bashkë, kuj do t'ja thosh nëse nuk ma thua mua? Thot, frigohem moj, se nuk do t'me kuptosh, a kush mund të kuptoj ma mirë ty se unë apo ti mua? Dhe plako derisa i lmonte dhe i dradhte mustaqet, derisa e shiqonte reagimin e shoqës i thot. Po ta them, veç ulu se do të rëzohësh e se do të mund të rish ma në kam. Dhe gruja ullet,
me një shkam të vogël, tre kanës, dhe thot, folë më, jam dashuruar. Gruja e kap kryt, thot, njeri, fmit i kemi të martuar, kemi nipa dhe mesa, e po thuk shtu. Tha, nalë moj fisnike, ta thamë deri në fund, mos i e qela, muhabetin dhe fjallën, jam dashuruar në ty. Dhe kjo ishte përvoja të cilën unë e pata me popullin tim. Se dhe një herë e kuptova dhe e pash se jemi një popull i mrekullueshëm, nëse dim të takohemi, të bisedojmë dhe të komunikojmë rrafsh njëri me tjetrin, dhe nëse dim të motivojmë dhe nëse dim të frymëzojmë. Pajtimet e gjaqeve, bamirësia dhe sistemi paralel shkollor dhe shëndetësor për mua kanë qenë dhe mbesin mrekullit e ditëve tona, ndërsa ata që falen gjaqet janë vërtet herojnë më të mëdhenjt që i ka pasur populli shqiptar, dhe ata heroj fatbarsisht ende një pjesë e tyre janë gjallë dhe janë në mesin tonë. Mua më vjen keq që kjo ngjarje, si bamirësia, si pajtimet, nuk është regjistruar sa duhet asë në tekstet shkollore, asë në studime. Bota kanë ba sa e sa tezat e magjistrimit dhe doktoraturës rrëth nesh, e ne ende jemi në gjumë dhe në klapi dhe nuk e zbulojmë dhe rizbulojmë si plaku dashurimin në popullin tonë, dashurimin e ato që ka janë vlerëta të mirë filta arborore apo iliro shqiptare.